Gjatë një takimi me banor të fshatit labunisht të strugës kryetari i Partiz Demokratike Shqiptare, me ndu tha që kritikoj ato që aji i quajti politika anti-shqiptare dhe anti-muslimane të shtetit për gjë bërithirje për një bashkim në luftën kundër këtyre. Pëdësheja nuk ka azje kundër etniteteve të tjera, por kërkon të respektohen etniteti feja dhe kultura e shqiptarve. A i se për pëdëshën janë të rëndësishme të drejtet kolektive të shqiptarve dhe jo si që shprej interesat personale të disa individve të ullur në karige. Shqiptarët do t'jen të barabart në këtë shtet në momentin, kur do t'ken qasjet të njët në buzjetin e shtetit u shprej kreu i pëdëshës. Shërbimi për informi i pëdëshës njofton se takimi me banorët e labunishtës është realizuar me kërkes të këtyre të fundit.